Ditën e sotme do t'i drejtohemi qytetarëve të Tiranës me pyetjen se sa ka ndikuar pandemia dhe mbyllja për shkak të saj në buxhetin e tyre. Ndikojnë shumë, jo vetëm tek mua, po edhe te njerëzit që unë njoh. Mendoni se një mbyllje tjetër do ndikojë në ekonominë shqiptare? Patjetër. Patjetër që do ndikojë. Patjetër, më kshu mendoj. Mendoj se do ndikojë shumë drejt për drejt në buxhetin e çdo familje. Është gjë e papërballueshme. Sa ka ndikuar pandemia dhe mbylljet e saj në buxhetin tuaj? E vërtetë është ka ndikuar pak. Mendoni se një mbyllje tjetër do ndikojë më keq në buxhetin e shqiptarëve? Patjetër, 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 pa diskutuar. Në qoftë se qeveria urdhëron një mbyllje tjetër dhe shton masat, mendoni se do ketë një ndikim akoma më të rëndë në ekonominë shqiptare? Ka ndikuar shumë, si në çdo vend të botës. Ka ndikuar shumë. S'mamën e që dhemi drejt mbylljes sepse edhe bota nuk do shkojmë, nuk e dëshiron fare atë mbylljen. Është shumë e vështirë. Edhe për shtetet janë shumë të fuqishme ekonomikisht, edhe shumë e vështirë. Që normali që do ndikoj, po gurojmë që mos të vemi në atë pikë. Pandemia është njëra anë. Tu çdo aspekt vllajet së prapti. Shteti shqiptar është një organizimi i organizuar. Sepse në krye të shtetit shqiptar janë gjithë bitë e komunistëve, gjithë klasat më të liga, edhe ja ata që diguri morë frimët i popullit, po djemët e tyre, fëmijët e tyre, njerëzit e tyre, e kanë bërë zap të popullit. Përfitojnë dhe nga kjo pandemia botërore, e shfrytëzojnë interesat tyre këta, për të mbyllur, për të ashtu, për të kufizuar drejtë e njeriut, e për të abuzuar me ta që kanë abuzuar dhe sa i marrin frimën. Nëse qeveria urdhëron një mbyllje tjetër për shkak të pandemisë, mendoni se do ndikojë akoma në ekonominë e shqiptarëve? Shikoj, neve kemi bërë aty kusht më. Proletariati ka thënë dikur nuk ka shumë bet. Populli duhet ndërgjegjësohet që klasat politike janë për vetë tyre dhe për popujt duhet të dinë fare. Kjo që sa më shpejt ta marrim fatin tonë dorat me mirë do jetë.